Më 18 shkurt, mira shqiptar të braktisurit shpërthidhur, vërshua në shesh kundër krimit dhe grabitjes nga qeveria. U zotuan të mos e lënë qeverin të vjedh edhe votën. Ose do të bëjmë zgjedhje të lira, ose zgjedhje nuk do të ketë! Prej 3 muajsh, shqiptarët janë bërë barrikadë ndaj së keqes. Nga qëndresa, po lind një republikë e re. Bashkohemi më 13 maj për votën e lirë, për republikën e re.